Kryeministrja italiane Giorgia Meloni ka folur sërish për marrëveshjen e firmosur me Shqipërinë për emigrantët. Për mediat vendase, ajo e përcaktoi marrëveshjen si inovatore dhe të dobishme. Kryeministrja italiane tha se nuk e di përse forcat e majta po e kontestojnë marrëveshjen me Shqipërinë, marrëveshje e cila sipas Melonit është në përputhje të plotë me të drejtën ndërkombëtare. Dje Këshilli i Ministrave ratifikoi marrëveshjen, e cila është inovative dhe ecën në përputhje të plotë me të drejtën ndërkombëtare. Është nevojshme të menaxhohet dhe shmanget burokracia e lidhur me emigracionin e palikshëm. Marrëveshja për emigracionin me Shqipërinë mund të përfaqësojë edhe një precedent nëse arrim ta bëjmë të funksionojë mirë. Partia Demokratike u përpoq të largonte Edi Ramën e gjorë, që është socialist nga PSE, vetëm sepse të ndihmosh Italinë nuk është e majtë. Nuk e di pse konteston kështu e majta, ndoshta sepse besojnë se nuk mund ta zgjidhin problemin, gjë që shpresojmë ta bëjmë në një realitet, edhe pse jemi përballur me flukse të papara. Tha Meloni, kujtojmë që Këshilli i Ministrave në Itali miratoi një ditë më parë marrëveshjen me Shqipërinë për emigrantët, që u firmos nga kryeministrat Meloni dhe Rama më 6 nëntor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.